Përshëndetje shikuesër të Shoqirokastrës, zot jemi bashkë. Ndëtar informativ lajme shkundër të tjera do juftoja të ndiqnit. Shqipëria ka siguruar matematikisht pjesëmarrje në Gjermani 2024, ku qezit kanë marrë një barazim 1-1 përballë Moldavis, duke bërë ndrën realitet. Nisur nga rastet e përsëritura të bllokimit të turistëve në zonat e Përmetit, policia e këtij qyteti kërkon kujdes të shtuar. Shefi i komisariatit të Përmetit thotë se periudha vjeshtë dimër krijon probleme në disa prej atraksioneve si shkak i rreshjeve. Olcinika me profesion biolog për shumë vite me radhë loboj për krah shumë emrave të njohur për shpalljen e lumit Vjosa Park Kombëtar dhe mbrojtjen e lumit të vetëm të egër në Europë. Tokat bujqësore të bashkisë së Finiqit ka nevojë për investime si në rjetin kullues ashtu edhe në ato vaditës. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Shqipëria ka siguruar matematikisht pjesëmarrje në Gjermani 2024, ku qezinë kanë marrë një barazim 1-1 përballë Moldavis, duke e bërë ëndrën realitet. Sapo kanë zbritur në aeroportin Nën Tereza, Duka e ka cilësuar këtë si një fitore historike. Emocionet na i përcjell gazetari sportiv i Radio Televizionit Shqiptar Altin Kodra. Pas barazimit 1-1 të arritur në Moldavi të premtën në mbrëmje në stadiumin Zimbru të Kishinjevit, i cili i siguroi dhe kualifikimin edhe matematikisht për në fazën finale të evropiane të ardhshëm, kombëtarja kuqezi është nisur nga kryeqyteti moldav rreth orës 23:15 të mbrëmjes për të mbritur në aeroportin ndërkombëtar të Rinësit pas orës 1 të mesnatës të shtunës. Delegacioni kuqezi është pritur nga një numër i vogël tifozësh, të cilët e kanë përshëndetur kombëtaren në mbritjen e tyre në Rinas, ndërkohë që për mediat ka folur edhe presidenti Duka, i cili nuk e ka fshehur gëzimin e kualifikimit, duke ftuar skuadrën, por dhe tifozët që ta shijojnë këtë festë për të munduar më pas edhe për ndeshjen me ishujt Faroe që mund ta garantojë edhe vendin e parë në grup, që është edhe synimi i madhori i këtyre eliminatoreve për momentin. Vërtet lumtur me rezultatin, jemi lumtur që jemi kualifikuar. Tashmë ta finalizojmë edhe me ndeshjen e fundit për të rënditur para në grup. E kishe menduar, president, kualifikimin? Patjetër që e kisha menduar, isha i bindur që do kishim siguruar një biletë për Gjermania 2024. I lëm pas emocionet e ndeshjes Shqipëri-Moldavi dhe kthehemi në zhvillimet lokale, ku nisur nga rastet e përsëritura të bllokimit të turistëve në zonat e Përmetit, policia e këtij qyteti i kërkon kujdes të shtuar. Shefi i komisariatit të Përmetit thotë se periudha vjeshtë dimër krijon probleme në disa atraksione për shkak të rreshjeve të shiut. Rreshjet e shiut janë kthyer në një problem serioz në disa prej atraksioneve turistike të zonës së Përmetit. Brenda 3 muajve u rrezikuan 46 turistë, të cilët mbetën të bllokuar për disa orë në kanjonin e Langaricës dhe në banjat e bënjes. Fal ndërhyrjes së shpejtë të policisë lokale, në bashkëpunim me strukturat e emergjencave, u bë i mundur evakuimi pa pasur asnjë lëndim. Në lidhje me ndërhyrjen dhe shkallën e rrezikshmërisë, u prononcua shefi i komisariatit të policisë Përmet, Bledar Metaj, i cili bëri të ditur se brenda këtij viti ka patur gjithsej 6 raste ku është dashur ndërhyrja nga ana e policisë. Kemi pasur 6 raste ku është dhënë ndihma së bashku me emergjencat civile nga ana e komisarit të policisë Përmet në bashkëpunim dhe me Zjarfiksen. Në 6 raste, ku 2 rastet e fundit janë në kanjonin e Langaricës dhe në banjat e Benjës. Problematik ngelet kanjoni i Langaricës, sidomos tashi që është destina e vjeshtës pasi prurjet e shumta nga rreshjet ngrejnë nivelin e ujit dhe bëhet shumë i rrezikshëm për këta turistë. Metaj u bën thirrje të gjithë turistëve dhe shoqëruesve të guidave turistike që të tregohen të kujdesshëm në lëvizje pasi shkalla e rrezikshmërisë në periudhën e dimrit është e lartë. Në rastet që ta turistë do frekuentoni kanjonin Langaricës, duhet të na njoftojnë. Pasi, neve në bashkëpunim edhe me Ministrin e Turizmit dhe me endin pronar bashkinë Përmet, kemi plotësuar me sinjalistik për kace në të dyja gjuhët, edhe shqipe edhe anglisht për turistët, por këta nuk i marrin parasysh dhe futen pa marrë parasysh rrezikshmëritë që ka ky kanjon. Ju bëj thirrje edhe këtyre guidave turistike që të ketë bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Përmet për të neutralizuar këto problematika.
Zona e përmetit të shkëtyrë në një destinacion të rëndësishëm për turistët vëndas dhe të huaj, të cilët preferojnë të eksplorojnë zonën edhe gjatë periudhës vjesht dimër. Këshilli Bashkiak i Finiqit vendosi për zhvillimin e zgjedhjeve në përfshatra si dhe për kriteret e kandidatëve për kryetar. Procesi i zgjedhjeve në përfshatra pritet të përfundoj brenda këtij muaji. Bashkia e Finiqit ka të regjistruar në regjistrin themeltar të gjendjes civile rreth 39.000 banor dhe strukturuar në 5 njësi administrative dhe në 58 fshatra. Në mbledhjen e fundit, Këshilli i Bashkisë vendosi zhvillimin e mbledhjeve për zgjedhjen e kryetarëve dhe kryesive të fshatrave. Në ratë parë është zgjedhur një komision i përbërë nga këshilli për të organizuar dhe zgjedhjet në për këto fshatra. Krahas asaj është caktuar dhe numri i anëtarëve të kryesive, sipas popullsisë që kanë fshatra. Fshatra me popullsi mbi 1000 banor, do kryesitë e fshatrave do të përbëhen nga 5 anëtarë. Ndërsa fshatrat janë 9000 banor, kryesitë e fshatrave do të jenë nga 3 anëtarë. Ka shqetësime në për fshatra. Ato fshatë i kemi bërë dhe në tani të rreth 10 fshatë i kemi bërë, ka shqetësime, ka kundërshtime, ka debate. Po cilat janë kriteret që duhet të plotësojnë kandidatët për kryetar fshatrash? Kanë të drejtë të kandidojnë për kryesit e fshatrave ose për kryetar fshati, qytetarët të cilët 2 vitet e fundit janë banus në fshat, sepse nga eksperienca e kaluar, kemi patur raste për shkakun që vinin në moment vini nga jashtë shtetit ku janë e kush janë, sa për të zgjedhur e pasaj iknin. Dhe vendosëm këtë kush me qëllim që fshat, ai, në qovë se do të kandidoj të pak në të njëhet me probleme një kafshati, me shqecim një kafshati. Një kriter tjetër është që nuk do të jetë antar ose kandidati i kryesisë fshatit një punonjës sa i administratës i bashkisë. Si edhe antar i këshillit bashkiak. Një kriter tjetër është edhe më, që besoj ishte edhe i rëndësishëm dhe ki, të gjithë ata kreplejt e tanishëm, të cilët nuk kanë shlirë detyrimet tatimore brenda bashkisë, ato që përkasin, nuk do kanë të drejtë, nuk do të pranohet kandidatura tjetër. Është një kriter tjetër, do të thonë ata kreplejt të cilët kanë shumë mandate gjën kreplejt. Ua kemi prerë ato të drejtë, do të thonë mbi 3 mandate të mos kandidojnë më, për arsye se krijohet një familiarizim në fshat. Në ndim të aktivitetit të kryesive të fshatrave, tashmë janë edhe shoqatat e emigrantëve, të cilat veprojnë kryesisht në Greqi. Olci Nika me profesion biolog, për shumë vite me radhë loboj për krahasum emrave të njohur për shpalljen e lumit Vjosa Par kombëtar dhe mbrojtjen e lumit të vetëm të egër në Europë. Për Olcin është vetëm fillim i ri dhe një përgjegjësi akoma më e madhe që lumi Vjosa të mbetet për shumë gjatë i tillë. Biologu, ekologu dhe veprimtari Olci Nika është një nga zërat më të fuqishëm dhe më aktiv të mbrojtjes së natyrës në përgjithësi dhe të lumit Vjosa në veçanti. Tani që ëndra dhe dashuria e tij Vjosa ka fituar statusin park kombëtar. Ekologjisti që protestoi dhe loboi aq shumë që të vinte kjo ditë nuk ndjet as pak triumftar. Vjosa Park Kombëtar për Olcin nuk është fundi i kauzës për ta shpëtuar lumi, por fillimi i realizimit të punës së madhe për të mbrojtur këtë thesar të çmuar të natyrës, këtë rjedh të përjetshme, këtë kreshta e kanjone me peisazhin mahnitës dhe dobiprurës për jetën e mira njerëzve që kanë lindur dhe që jetën e tyre e kanë të lidhur pazgjithshmërisht me këtë lum të bekuar. Jam biolog, kam më shumë se një dekadë në fakt që punoj në sektorin e shoqërisë civile, punoj në një organizatë që quhet Eko Albania, jam edhe një nga themeluesit e kësaj organizate, e cila në fokus kryesor të punës së vet ka, apo mision të punës së vet ka padyshim mbrojtjen dhe ruajtjen e natyrës, mjedisit natyror në Shqipëri. Prej vitesh jemi angazhuar në një sër projektesh fushatash për mbrojtjen e mjedisit që kanë të bëjnë me ndërgjegjësimin e komunitetit, që kanë të bëjnë me advokimin për çështjet e caktuara tek vendimarrësit, qofshin ata lokal apo qendror, që kanë të bëjnë me edukimin mjedisor, gjithashtu edhe me projekte më specifike që lidhen në mënyrë të qëndrueshme me ruajtjen e natyrës, të specieve të veçanta, të biodiversitetit në tërësi. Në fund të këtij ditari informativ lajmesh do të keni mundësi të ndiqni një material edhe më të zgjeruar, eci me të tjera materiale. Tokat bujësore në bashkinë e Finiqit kanë nevojë për investime si në rrjetin kollues ashtu edhe në ato vaditës, megjithëse investimi për abilitimin e plot të kanalit vaditës Toma Filipeu është kërkesë e kahershme e drejtuesit vendor, ende nuk është realizuar asgjë.
Bashkia e Finikit ka në juridiksion e saj territorial rreth 11.000 hektar, ku vetëm fusha e famshme e Vulgut ka një sipërfaqe rreth 4.000 hektar. Gjatë viteve të fundit nuk janë shënuar rastet të përmbytjeve të mëdha në tokat bujqësore të kësaj njësie vendore, por nuk janë evidentuar edhe rastet të hapjes së kanaleve të reja kullimi. Në Bashkinë e Finikit ka 5 liqene të cilat mirëmbahen vazhdimisht. Kuptohet që nuk mund të mirëmbahen këto me mjete rrethanore. Bashkia e Finikit ka bërë një punë mjaft të madhe gjatë viteve të kaluara për pastrimin e kanaleve. Për sa i përket rrjetit Vaditës, fusha e Vurgut disponon një nga kanalet më të mëdha në rajonin e Jugut. Ai është kanali Vaditës Toma Filipeu, rreth 40 km i gjatë nga Bistrica dhe deri në Vagalat. Është ndërtuar në vitin 1966 e tashmë ndodhet në një gjendje krejtësisht amortizuar. Gjithashtu doja të theksoj edhe investimet që duhet të jenë të domosdoshme në për fushën e Vurgut konkretisht, me që është një fushë e cila nuk është frytëzohet në masën 100% për shkak edhe të problematikave që kanë ujitje. Është imediate ndërhyrja në rekonstruksionin e kanalit Toma Filipeu, që është një vepër madhore e cila duhet urgjentisht mirëmbajtur sepse është mushkëria e gjithë zonës së Vulgut, por edhe kanali KK3 i cili furnizon fushën e Finikit, që është edhe ajo një fushë që shfrytëzohet. Në tokat bujqësore të Finikit kultivohet kryesisht kultura e mistrit, pastaj vinë me radhë gruri dhe perimet. E ndërkohë që oblektorët e qarkut të Gjirokastrës po hasin vështirësi në sigurimin e bazës ushqimore për Bagtin. Çmimet e Jonxhës Mistrit për Bagti janë arritur ndjeshëm, ndërsa oblektorët po ulin numrin e krerëve. Blegtorët e qarkut të Gjirokastrës po hasin vështirësi në sigurimin e bazës ushqimore të Bagëtive. Bekim Bejleri nga Libohova aktualisht ka 130 krerë dele. Ai ka marrë toka me qira, i ka mbjell për të siguruar ushqimin e deleve. Përveç mundit, edhe kostoja është shumë e lartë për blerjen e farës, punimin e tokës e deri tek marrja e prodhimit, na bën të ditur Bejleri. Po nuk është me fitim të mbash Bagëtin këtë kohë sepse neve nuk kemi kushtet e duhura një as kullot dimërore, as kullot verore, sepse nuk ka kullotat lira dhe mundohemi të mbajmë me gjysmë regjim. Ki gjysmë regjimi neve, po të thonë 2 vjetë, mos të thonë më tepër, po të flasë këto 2 vjetët e fundit, jemi jashtë zakonisht të ngarkuar. Tani unë të vetë punë një dilim tokë, ta mbjedhë Jonxhë, apo ta mbjedhë Misër, unë nuk marrë do të lekët e mi që do hedhë. Ato 3 milion lekët që hedhë, vjet për shumë nuk i mora dot, as si vjet nuk i mora dot. Problem tjetër mbetet edhe fuqia punëtore në këtë sektor. Bekimi, i cili ka rreth 50 vite në këtë zanat, thot se edhe pse është i sëmur, ai detyrohet të dali e të kujdeset për Bagëtin në këtë gjendje, pasi nuk gjen dot punëtor. Më kryesor janë nuk gjen dot njerëz punëtor se mosha tonë është e pafuqishme për këtë punë. Pavarësisht se neve i mbajmë se kemi pasion, arsyet e mishnetësores më lënë, gruaja moshën nuk e ka. Nëse i kam sot, nëse nuk i kam. Por nëse kam mbështetje, pse të mos punësoj njëri? Dimri është periudha më e vështirë në mbajtjen dhe kujdesin e Bagëtive. Pasi për shkak të ftohtit, Bagëtit dalin më rrallë në kullot, ndaj blegtorët shpenzojnë për blerjen e bazës ushqimore. Kemi ardhur në fund për këtë ditari informativ lajmesh, por unë ju rikujtoj se më njëherë pas sigurisë mbytyse do të keni mundësi të ndiqni materialin e plot që kemi zhvilluar me biologun Olsi Mika. Ndajmë bashkë, që kemi të konqëm të programit të në një.